përshëndes të gjithve, vazhdojmë së bashku këtë transmetim të drejt për drejt në ditarin e pasdites në 2CNN, unë jam Bruna Çifligu, dhe ashtu si kurse kemi njoftuar në orën 17, pritet të nisë asamblea kombëtare e Partisë Socialiste, një mbledhje e cila do të zhvillohet online, por pritet të ketë një fjalim dhe nga ana e kryeministrit, një herë kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama. Por, çfarë ka në fokus, çfarë do diskutohet sot aty, për gjitha këto do të kemë në lidhje gazetaren ton Fiorella Beleshi për na dhënë informacionet më të fundit. Fiorella, të përshëndes, atëherë çfarë pritet në asamblen kombëtare të Partisë Socialiste? Sot pritet të miratohet dhe data kur do të mbahet kongresi i Partisë Socialiste, forumi më i lartë vendimarrës dhe pas një, duhet themi, një sakë të procesit të përzgjedhjes apo të zgjedhjeve brenda Partisë Socialiste, ka ardhur koha edhe kongresit ku më pas do të zgjidhen edhe asambleja, kryesia e re dhe për të bërë gati për të shkuar në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Në këtë moment kryeministri Rama njëkohësisht kreu i Partisë Socialiste ka mërritur i përpikt në orar, në orën 17 ka qenë në selin e Partisë Socialiste, por përpara ti kanë mbërritur edhe drejtuesit politik të Partisë Socialiste, me në krye sekretarin e përgjithshëm zotin Blendi Klosi, të cilët do të marrin dhe vendimin përsa e përket datës së kongresit. Sipas projekt vendimit, paktën burimi para dyshinë bëjmë me dije se është data 20 korrik ajo të cilët do t'i propozohet asamblesë për të mbajtur dhe kongresin, por duhet parë se çfarë do të miratohet dhe çfarë vendimi do të marr asambleja me në krye zotin Rama. Dhe nga ana tjetër, kemi edhe propozimin e kandidatur përsa e përket antarëve të asamblesë, pasi siç e thashë në fillim, kongresi nëse do të mbahet me 20 korrik, do të zgjedhë asamblenë re, të cilat ditën sotme duhet të bëhet miratohet për ekvendimi për propozimin e kandidaturave përsa e përket asamblesë së re, dhe kështu për t'i dhënë për ta përmbyllur të gjithë procesin e rienergjizimit, siç e kanë quajtur socialistët të proces të gjatë tashmë për zgjedhjesh dhe zgjedhjesh brenda forcës së tyre politike për t'u rinovuar dhe për të qenë gati për kundërshtar në tyre politik. Po, Fiorella, në mos gaboj, kjo është mbledhja e katërt e asamblesë që mbahet brenda këtij viti dhe organizohet, mbahet kështu në më pak se një vit nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Vazhdimisht e kemi thënë dhe ti e përmendë që fokusi Edi Ramës është kryesisht tek përgatitjet që duhet të bëjnë socialistët për sa i përket zgjedhjeve të ardhshme. Konkretisht çfarë? Çfarë u kërkon Rama kolegëve të tij socialistë? Duhet të për takimin e ditës së sotme, sipas statutit të Partisë Socialiste, për të mbledhur kongresin duhet të mblidhet asambleja, dhe për këtë arsye kanë zgjedhur ditën e sotme, pavarësisht se është parashikuar të mbahet online dhe vetëm drejtuesit e kësaj force politike janë mbledhur në selinë e Partisë Socialiste. Të tjerët do të jenë në zyrat e tyre të punës apo në banesat e tyre për të marrë pjesë dhe për të dëgjuar kryetarin e tyre përse përket zgjedhjeve. Mbledhja e fundit, të themi, të asamblesë ishte në mars në Durrës, ndërkohë tashmë është kjo mbledhje që thërret edhe kongresin. Ka patur shumë detyra përse përket socialisteve. Një nga detyrat kryesore ka të bëjë me antarët e rinj, pasi ka një problem jo vetëm me antarët, të cilët po ka një moshë, duhet të themi, të madhe përsa e përket moshës mesatare të antarëve të Partisë Socialiste, por një problem kanë kjo majorancë socialiste edhe me të gjithë ato antarët të cilët nuk janë aktiv. Janë një numër i lartë, janë mbi 30.000 antarë të kësaj forcë politike të cilët nuk janë aktiv. Dhe pikërisht në asamblenë Durrës do vendos që edhe ato antarë të kësaj forcë politike, të cilët ndodhen jashtë vendit, janë lënë në harresë nga drejtuesit apo nga sekretariati i Partisë Socialiste, dhe për këtë arsye ka qenë dhe një nga shtysat sepse zoti Rama nisi edhe turin të paktën në disa nga kryeqytetet në vend në jashtë vendit, siç ishte ajo e Athinës apo siç ndodhi edhe në Milano në Itali. Por një tjetër problematik për të cilët socialistët kanë probleme janë punësimet, pasi një nga mënyrat për të joshur për të bërë antar të kësaj forcë politike për shkak të pushtetit që kanë patur socialistët tashmë prej 11 vitesh, ata kërkojnë që duhet Rama e ka kritikuar të paktën të tit se mos premtoni vend të punë në administratë për të antarësuar në partinë politike. Një nga kërkesat ka qenë që duhet të gjithë ata drejtues të Partisë Socialiste në të gjitha degët, në të gjithë vendin, duhet
thua që të mos jenë punë administratë për të liruar tashme dhe vendet e reja punës, por edhe për të fokusuar më shumë tek partia, pasi sipas ti të paktën në mbledhje të mbyllur atë asambles kur në momentin që zoti Rama nuk flet më për publikun, po flet vetëm për socialistët, ka patur kritika të shumta për sa i përket edhe një përgjumje të kësaj force politike në bazë për sa i përket të gjithë fushatës apo për të gjithë, për të qenë sa më pranë qytetarëve, pavarësisht se të paktën ky është një perceptim, socialistët kanë qenë gjatë gjithkohës në fushatë elektorale pavarësisht se si ka qenë situata për kundërshtarët e tyre politik. Dhe tashmë ditën e sotme do të vendosin edhe pikat mbi për sa i përket nëse janë realizuar të gjitha detyra që vet ai ka lënë socialistëve në të gjithë degën apo ka ende për të bërë. Duhet të themi që një nga kërkesat kryesore ka qenë shtimi i numrit të anëtarëve dhe duhet parë nëse sot në dokumentet apo në dosjet të cilat të gjithë drejtuesit politik kishin në duar përpara se të hyjnë në sirin e Partisë Socialiste, do t'i bëjnë me dije kryetarit të tyre nëse i kanë arritur objektivat apo nëse do të ketë edhe numrat të cilat sipas i kanë qenë edhe fiktiv, duke jo vetëm me numrat e anëtarëve të cilët i kanë antarësuar, i kanë sjellë numrat në tryezën e zotit Rama, por dhe me takime që kanë bërë, ka folur për takime fiktive të cilat për t'i treguar se sa shumë punon një drejtues i një nga degëve të kësaj force politike apo një deputet, i tregojnë apo publikojnë foto në rrjetet e tyre sociale për një takim që mund të kenë ndodhur me pak qytetar, por ata e shesin politikisht. Sipas zotit Rama, pak të kjo ka qenë kritika, sikur kanë takuar një numër të lartë të qytetarësh. Kjo që mbetet për të parë se ku do të fokusohen kritikat e sotme të Edi Rama drejtuar kolegëve të tij socialiste. Përmendet pak më herët Fiorella për sa i përket turit me diasporën krenar për Shqipërinë, janë zhvilluar të dy takime, i Athinës dhe i Milanos, ndërkaq që u njoftua edhe për dy takime të tjera. Për sa i përket ato të Londrës, ka patur një njoftim nga vetë Partia Socialiste se është shtyr, por pyetja është se kur do të mbahet takimi i Gjermanisë me shqiptarët e Gjermanisë. A ka një datë ose të paktën apo përflitet ndonjë datë dhe kur mund të bëhet zyrtare? Të paktën sipas njoftimit të bërë në rrjetet sociale nga vetë kryeministri Rama është parashikuar që të mbajë këtë fundjavë, por nuk do të jetë kështu pasi edhe takimi në Düsseldorf të Gjermanisë është shtyr, por në shtator ashtu siç është shtyr dhe Londra. Ende nuk ka njoftim zyrtar, cilat janë arsyesa pse kryesocialisti së bashku me të gjithë delegacionet e tij kanë shtyr takimin e Gjermanisë, por të paktën sipas burimeve bëhet fjalë edhe për situatën që është në Gjermani organizohet edhe kampionati evropian, hotelet janë të gjitha të zëna, apo edhe arsye të tjera të cilat politike mund të ketë vetë kryeministri Rama përsa i përket të gjitha këtyre takimeve me si në Gjermani, gjithashtu edhe në Londër. Në Londër për fol përse nuk kishte salla të mjaftueshme për të pranuar apo për të mbledhur të gjithë qytetarët që ata duan, që ata dëshironin që të kishin pranë, por tashmë sipas vendimit që është marrë nga struktura e Partisë Socialiste, të dyja takimet janë shtyrë për në shtator, por nëse do të realizohen në shtator, kjo mbetet për të parë, por tashmë socialistët janë fokusuar ditën e sotme tek vendimi për kongresin. Ditën e nesme kanë 33 vjetorin e Partisë Socialiste dhe do ta festojnë në orën 19:00, po përpara selisë së Partisë Socialiste, dhe më pas do të kemi një, duhet themi një, do ta paralizojë të gjithë jetën politike kampionati evropian, të paktën në ndeshje që do luaj Shqipëria, pasi edhe ditën e nesme është vetë nga etja është afruar një ditë më parë edhe seanca plenare, dhe më pas nuk do të kemi aktivitete politike apo institucione siç është parlamenti, pasi do të shtyhen, do të jetë një javë gjelbër, dhe kështu deputetët politikanët disa do të shkojnë drejt Gjermanisë jo për të takuar qytetarët shqiptar, por për të parë ndeshjet e kombëtarës tonë. Edhe një detaj të fundit për sa përket mbledhjes së sotme. Fjala e zotit Rama do të jetë online, e hapur për mediat. Kjo dhe tjetra një nën pyetje, le të themi, ka të tjera fjalime që janë parashikuar përveç Ramës? Fjala e kryeministit, njëkohësisht kryesocialiste Edi Rama, do të jetë e hapur për mediat. Mund të jetë edhe fjala e sekretarit të përgjithshëm, pasi është ai që hap asamblen sipas statutit të kësaj force politike, por fjalimet e tjera të gjithë atyre që mund apo do kërkojnë ta marrin fjalën, të paktën flasin më shumë për drejtuesit politik, pasi ato do të raportojnë përpara zotit Rama, por fjala e tyre nuk do të jetë e hapur përveç se e zotit Rama, dhe kjo është vendosur ditën e sotme, duhet të themi, pasi ka qenë organizuar si një mbledhje me dyert të mbyllura.
pasi ka vetëm pikat të cilat kanë të bëjnë me organizimin e Partisë Socialiste dhe jo fjalimin që drejtohen publikut, por duke parë të gjithë situatën dhe kontekstin politik në cilat ndodhet vendi këto ditët e fundit, zoti Ramë do të mbajë edhe një fjalim duke drejtuar jo vetëm antarëve të partisë që ai drejton, por të gjithë qytetarëve, duke parë që jemi edhe një vit përpara zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare dhe kryeministri Rama nuk le pa shfrytzuar dhe këtë moment për të drejtuar tashmë dhe për të nisur përpara se të marrin disa ditë pushime për sa i përket jetës së tyre politike, për të kujtuar edhe ato se çfarë ka bërë kjo forcë politike apo edhe se çfarë pritet të bëjë për të shkuar drejt një mandati tjetër. Mirë, Fiorella, unë falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcolle lidhur me mbledhjen e Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste, e cila pritet të nisë pas pak, kështë e njoftuar në ora 17, dhe do të hapet me një fjalim të Kryesocialistit Edi Rama. Faleminderit Fiorella për gjitha detajet. Pas vendimit të gjykatës